Are. Ja pra musafirët e nderuar, shok vllazër, edhe motra. Në emrin tim personal, kam dëshirë t'ju përshëndes të gjithë juve. Ju dëshirojmë mirë se ardhja këtim disponim sa më të mirë sot. Në ambientin ton, në ceremoninë, në ceremonitë e vajzës princesës Hajdarit. Për Selmen e ke prit me bokun a gjesh, inshallah Allah i rahaton e trashigon Selmen e Hajdarit. Pra, në emër të Hajdarit edhe vllaznive ti dhe mbar familjes, ju përshëndesim të gjithë juve, ju dëshirojmë mirë se ardhje. Edhe Hajdari thot të gjithëve ja u kthefshin për gëzime, inshallah. Hajdari me krejt familje Bardosana, ashtu dhe shoqja e Hajdarit, për ndryshe nona e Selmes, Milihati, ju përshëndet të gjithë juve, ju dëshirojmë mirë se ardhje, kaloni sa më mirë në ambientin tonë. Po ashtu, Mazlum Zidi, me vllazën, me krejt familje, ju përshëndet të gjithë mesafir, vajzës vetë dhe Londrit vetë, ja bon për herë, këna qeshin e Selmes, ishola një pjeshka e pasit Mazlum rahatohet, rashikohet në jetë bashkëtore. Të ndëruar mesafir, sot në mesin ton të Hajdari, sot të special në ka ardhë muzika e mirë njohur, Orkestar Nejo Show. Panderit, ashtu në mesin e juve, Shani Mosnemni, une e kongatari i thjesht një Azipo Neshta, nga Gjakova i dolë të Indograd, panderit shumë, e vada. Pra me neve për ju, në qizon, si që e dini, si në Itali, si në Belgi, si në Zvicër, si në Itali, si në Macedoni, si në Kretë, Diaspor, Studio Beta! Kaloni sa më mirë, më sa fitë në ruar, pra... Po, po, në emër të babgjyshit, pra... A, po, po, për pak e harrova. Në mesin tonë me neve për ju është Party Service Europa! Kaloni sa më mirë, më sa firë. Pra vazhdojmë me gjyshën e shpijes nona Milihatit, nona Nania. Nania e ka horën. Ine më mëmëci. O, prite, Hajdar, prite! Thank you.
Zena. Zena, pra doja i Selmes. Selmes ja po për heku në qeshin. Ashtu special për nënë në Danije në Valë. Për shëndet një zime njëse të rëturin të rëvlo. Janisa një zia hajdar, knoj me bismila, knoj me bismila. Hasret e kumbrit hajdar, sot të gjithë komar, sot të gjithë komar dhe. Në mashini sot të hajdari. Me bakshorten e vetë, mini hatin, për nënë e nanije, për shëndesi muzikën e njëzit e rëlloj, shpër për gjithë mënë paci. Hasret i kumbrit hajtar, me tarë në bankete, se për selë me në babë, pas ka shu bankete. Poj në nanije, ta shpëllun në rethe, në në rrëtë. Oh, ma zlumë zidit një kraj në faken e vete. Ujnë në në një mirë për më në këtë rrëtë. O takë në i sëmen e ke rritë o vete. E takë në i sëmen e ke rritë o në djepë. E ka rritë në gjyshja më lahi, o selme në vete. Ashtu pra, Flamur Ziti, për nonën në nije, për babën maslum, motrës miliatja po për hefra, këna qeshin e vajzës për shëndetë, hajtarin, për ndej shumë. Ashtu, Sylë Qunia, për niku në vetë, maslumin edhe familjen e ti, ashtu ja oran këna qeshin e një peshës. Lui, me mintilun e dorë. O që pëthot o selma, gjithë këmë posinon. E mori qyshja jeme, shumë më kina i gati. E më kina i të gati, o i qyshe. Veto me kërrite, e veto me kërrite. Oh, duro selma, eh, duro po kajrete, duro po kajrete. Se në nananija, oj selma, ka vartë kona gjeshe, ka vartë kona gjeshe. Pa më gjyshi ma zlum, e shumë po po në kajrete. E shumë popolo ka e te. Ajde, vaj stop. O, prite ma zlumë ziti, prite! Thank you.
Of, of, e haj takalim hajden. Më vësull të konakin, më vësull të konakin. O hajder bekin hajden, me jaknu e vladin. Mazlum beke, luj me qëhën badhen. Shika milihate sote, o për përshjel e vladin. Mos ga boj se ma hala o shtiret, me ta pashat bajem. Thot hajdari, ty te ka si djalem. E ty te ka si djalem. O thot hajdari, ah mori për rije. Mas lumbe gosote, po t'knaj për një peshkë. Për haju koto hajden, o që ky banket. Isha la te hajtari që shtu, i knoj të madhe. Lërën, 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 lërën.